çfarë bëri të jetë kaq i suksesshëm? Stili jam është më ndryshe. E që ta njerëz e kanë pak zor me akseptusjen. Ty që në kanë? Bashë atë nuk di njerëz e në vlerësu muziken, muziken që shduhet. Which one? Choose, cilën po dënë te? No, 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 no. Zor në dalë. Këtë thënë që ke refuzuar shumë këngëtarë që kanë kërkuar me bo bashkëpunim me ty. Po. Thuje një emër, ose haja. Okej. Kujt prej emrave të famshëm i tha jo? Wow. Ha? Wow. Wow. Yeah. A po do me t'halli papsi jënë pëse? S'ke piti që të arsia. Kida, në ndrimin e natës, mos e humbesni të hënën në 22.